To the people of Albania, në emër të popullit amerikan, dëshiroj t'i shpreh popullit shqiptar mirënjohjet tona për qëndrimin e guximshëm që keni marrë drejt paqes, tolerancës dhe lirisë në Evropën juglindore. Po ashtu, zotohem se do të mbështes përpjekjet tuaja drejt ndërtimit të një demokracie të fuqishme e përparimtare. Këtë pranverë, kur Zoti Milošević nisi fushatën e tij të përgjakshme të spastrimit etnik në Kosovë, Shqipëria mbajti mbi supe një barë më të madhe se çdo vend tjetër. Asnjë vend nuk ndihmoi më shumë drejt fitores së humanitetit. Ju hapët qiellin tuaj për aeroplanet e NATO-s që i dhanë fund këtij ankthi. Ju hapët portat dhe aeroportet tuaja për trupat dhe punonësit e organizatave humanitare që erdhën këtu për të ndihmuar refugjatëve. Por ajo që është më e rëndësishme, ju hapët dyert dhe zemrat tuaja për mëse 300.000 viktima të spastrimit etnik, duke u dhënë strehim, ushqim e shpresë, edhe pse vendi juaj ende ballafaqohet me sfida të jashtëzakonshme. Në histori do të mbetet e shkruar se njëra ndër aktet më të egra të barbarizmit në Evropën e këtij shekulli u mposht nga njëra ndër aktet më të mëdha të dëmshurisë që kemi parë deri tani. E gjithë bota e di se ç'keni bërë ju në disa muajt e fundit. Ne dim gjithashtu se ju i keni bërë këto pikërisht në kohën kur jeni duke luftuar për të kapërcyer ndoshta trashëgiminë më mizore të izolimit të shtypjes nga të gjitha ish vendet komuniste në Evropë. Mirë po na mbetet edhe shumë për të bërë. Duhet të punojmë së bashku për të kthyer refugjatët kosovarë shëndoshë mirë në vatrat e veta. Duhet të vazhdojmë të ndihmojmë edhe më tej atyre që duhet të mbeten edhe për ca kohë në Shqipëri. Do të ketë nevojë që të dislokojmë më shumë trupa të NATO-s në vendin tuaj për të mbështetur paqëruajtësit në Kosovë. Për popullin shqiptar do të jetë kjo një barë vazhdueshme, por ky do të jetë edhe rasti për të thelluar partneritetin tuaj me NATO-n dhe integrimin tuaj në Evropë, gjë që do të sjellë përparim në të ardhmen. Amerika do të bëjë çmos për të ndihmuar rimëkëmbjen tuaj nga rrëmuja ekonomike e shoqërore e shkaktuar nga lufta, forcimin e demokracisë, zbatimin e rendit dhe ligjit dhe nxitjen e investimeve të reja për të krijuar vende të reja pune e mundësi të reja. Po kështu, ne do të punojmë bashkë me ju për të ndërtuar një Evropë juglindore e cila ka filluar të bashkohet rreth ideve të lirisë e të përparimit në vend se të përçohet nga urrejtja dhe gjakderdhja. Ne dëshirojmë që ju të qëndroni në ballë të demokracisë e të zhvillimit përparimtar në Evropën juglindore e jo në ballë të agresionit dhe tiranisë. Ju keni treguar gjatë kësaj krize se pozita që i takon një vendi në botë nuk matet vetëm me pasurinë, fuqinë apo mallësinë e tij, por edhe me parimet që mbështet ai vend dhe përgjegjësinë që është i gatshëm të marrë mbi vete. Admirimi për Shqipërinë në botë është shtuar pa mas në disa muajt e fundit. Nëse vazhdoni të ndiqni rrugën që keni zgjedhur, do të gëzoni edhe më tej për krahjen tonë. Ju faleminderit për të gjitha ato që keni bërë dhe për të gjitha që do të bëjmë së bashku në muajt dhe vitet e ardhshme.